Ne ju përgjigjëm thirrjes për aventur, pasi shpirtra tanë e dinin se ka më shumë. Me gjithë se mendja jon na vendos në kafaze ku fizimesh, zemra jon gjithmonë na frymëzon me vizione të pafundësisë. Me gjithë se egot tona duan të ankorohen me të njohurën e të rehatshmën, shpirti ynë gjithmonë na shtyn drejt të panjohurës dhe aventurës. Me gjithë se logjika jon na shtyn të besojmë ata që thonë se ëndrat janë të pamundura. Shpirti ynë gjithmonë është i tërhequr për t'i ndjekur dhe realizuar ato. Edhe pse bota na thotë kapemi pas të sigurtës, zemra jo na frymëzon se gjëja më rrezikshme është të jetojmë një jetë pa kënduar këngën e shpirtit ton. Edhe pse ata rreth nesh mund të preferojnë ideologji që ndryshojnë vazhdimisht, ne preferojmë urtësinë e përjetshme të shpirtit. Edhe pse të tjerët rreth nesh po pyesin nëse mund të fitojmë apo arrim më shumë, ne po pyesin nëse mund të zbulojmë më shumë nga vetja, sepse dim që aty fshihet thesari i vërtet. Edhe pse të tjerët nuk besojnë në dashurinë e pakushtuar, ne kemi një besim të pakushtuar. Ne kemi një besim të pakushtuar në të magjisë se të tjerët besojnë se ne nuk kemi as të rëndësishëm për të ndryshuar botën. Ne kemi kuptuar se duke vepruar ka një dashuri e pakushtuar mund të krijojmë një botë të re për ata që dëshirojnë ndryshimin. Edhe pse aventura mund të duket e rrezikshme, ne kemi mësuar se zakonshmja dhe rutina mund të jenë të padurueshme për zemrën tonë. Edhe pse të gjithë dhe gjithçka përrethdonin që ne të mos i përgjigjeshim thirrjes për aventurë, ne kemi një besim të pakushtuar në të magjisë se të tjerët besojnë se ne nuk kemi as të rëndësishëm për të pakushtuar dotën. Dhe gjithçka përrethdonin që ne të mos i përgjigjeshim thirrjes për aventurë, ne gjithmonë e dinim se do t'i